Nëse del një njerëz. Drejtuesi politik i socialistëve për qarkun e Gjirokastrës, Bledi Çuçi, në takimet me banorët e lagjeve të këtij qyteti, risolli në vëmendje si ishte situata 8 vite më përpara. Ai bën përgjegjëse qeverinë PDLSI. Asnjë punë për Gjirokastrën. E gjetëm qafën e pazarit, e gjetëm në rrënim total, gati UNESCO i kishte sjell shkresën ke ministra e kulturës për ta hequr Gjirokastrën nga lista si një qytet që mbrohet nga UNESCO. Sot është një nga qendrat më të bukura sot në Europë. Çuçi u kërkoi banorëve të kujdesen për votën më 25 prill dhe të reflektonin përballë mungesës së alternativës. Krahasosh atë që ka bërë Edi Rama për Shqipërinë dhe për Gjirokastrën me kthimin e Saliut, e Lirmetës, e Monikës që shihni përditë se çfarë rrezaton. E Lulit që ka qenë 3 herë ministër që ka frikë thotë që kam qenë kryetar bashkisë se s'ka bërë një punë. Ai tha se qeveria socialiste në 2 mandate ka kryer investime miliona euro në Gjirokastër, ndërsa synon që ta çojë turizmin në nivele europiane.